Edhe një aksion policor në lokalet e natës në Tetov, aksion i radhës është realizuar mbrëm kur pjestar të sektorit për pun të brendshme, kanë ndaluar 12 shtetase të huaja në lokalin Energy, që ndodhet në dalje të Tetovës në drejtim të Saraqinës, pronë 45 vjeçarit të gjë nga Tetova. Gjatë kontrollit në objekt janë ndaluar 12 shtetase të huaja dhe një vajzë nga Maqedonia, të cilat kanë punuar si valltare. Me këtë rast janë ndaluar 5 shtetase të Serbisë dhe 5 të Shqipërisë, një nga Bullgaria dhe një nga Kroacia të moshës ndryshme nga 18 deri në 31 vjet, si dhe pronari i lokalit të cilët janë arrestuar dhe mbajtur në sektorin për punë të brendshme në Tetov. Pak kohë më pas janë dorëzuar për procedurë të mëtejshme në njësinë për kriminalitet ndërkufitar, migracion të huaj dhe riadhësim, njofton policia. Mëtej nga policia njoftuan se aksioni i mbrëmshëm ishte në kuadër të aktiviteteve të sektorit të punëve të brendshme për zbulimin dhe sankcionimin ligjor të shtetasve të huaj, të cilët pa u lajmëruar qëndrojnë dhe keqpërdorin qendrimin turistik dhe punojnë në rajon më shpesh në lokale nate, si këngëtare, valltare, kamariere dhe personel tjetër në lokal.